Mami do lexoj fjalë anglisht. Mund të vësh kujt muzish? Po mundesh ta vësh. Ta lejoj. Në e butur e butur? Nëna ka një zog të vogël. U i kam dhënë disa fjalë në anglisht që janë shumë të bukura dhe mendoj që mami do t'i thot shumë lezetshëm. Fillojmë, prit. Je gati? E një me mendje po do? Prit. Okej. S'kam unë emocione për ty. Lexon mirë, shikon mirë. Po. Development. Po. Development. Po. Dyta. Piqok. Bravo. Treta. Beetle. Po. Eggplant. Po. Water. Succes. Succes. Ama të shi. Water. Ha? Water. Successful. Po. Bakery. Më thove. Këtë fjalën, Bakery. mami më para e thoshte bakëri. Më të thaj. Con Prit. Congratulations. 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 Money. O ma, në anglisht, në frëngjisht. Congratulations. Lation. Money. Sa e vlerësoni nga 9 në 10?